Dita botërore e ujit shënohet për çdo vit me 22 mars. Kjo ditë ka si qëllim të rrisë vëmendjen mbi rëndësinë që ka uji. Tema për këtë vit, sipas koordinatorës së projekteve, pranë ujësielës kanalizim me Pogradec, është të përshpejtojmë ndryshimin, bëu ndryshimin që dëshiron. Po sipas saj, mesazhi kryesor në këtë ditë është që të sensibilizojmë qytetarët për rëndësinë dhe kujdesin që duhet të tregojmë ndaj burimeve natyrore dhe mos keq përdorim ujin. Ti themi çdo ditë njëri tjetrit sa i rëndësishëm është për një mjedis të shëndetshëm dhe të përbashkët. Gjithashtu janë realizuar dhe disa aktivitete sensibilizuese si takime me të rinjtë, takime nëpër shkolla dhe impianti i stacionit të ujit. Nga ana tjetër, në këtë ditë rëndësishme nuk kanë munguar as mesazhet e qytetarëve pokradecar. Po të ketë sa më shumë ujë për popullin. Por për sa i përket konsumit, a duhet jemi të kujdesshëm? Patjetër që po. Patjetër se s'na i mban për të paguar. Duhet jemi të kujdesshëm. Sa më shumë ujë, sa më shumë kursim. Duhet kursim. Është pasuri kontare. Kështu që po ta harxojmë si qezë më të rrjedhshme, atëherë për një tjetër s'ka. Ujë sa më shumë, sa më mirë, sa më të pastër, sa më cilësor. Por herë të parë dita botërore e ujit është shënuar me 1993.